Hershme, njerëzit gjithnjë janë tërhequr nga objektet e bukura, mistike dhe të ralla. Mund të tingëlloj pak dramatike, por luftra kanë shpërthyer në botë për më pak se kaq. E kjo është arsyeja ndoshta pse shumë kush tërheqet dhe interesohet për diamantët më të famshëm në botë, si edhe për ata më të kushtueshmit. Sidoqoftë, edhe pse diamanti është guri i çmuar më i lakmuar nga të gjithë, nuk ka qenë gjithnjë kështu. Vetëm në shekullin e fundit, diamantët janë bërë më të prekshëm. Përpara kësaj, rubinët apo safirët ishin gurët më të pëlqyer veçanërisht për unazat e fejesës. Por diamantët u vënë në qendër të imagjinatës publike kryesisht për shkak të një emri të famshëm, De Beers. Korporata ngriti minierat e para të mëdha të diamanteve në Afrikën e Jugut. Më pas, ata nisën një nga fushatat më të suksesshme të reklamimit në histori, duke bindur konsumatorët se unaza e fejesës duhej të kishte gjithnjë një diamant. E pra me inkurajimin e duhur, industria e filmave po ashtu filloi të shfaqte aktorët më të famshme të saj të mbuluar në diamant. E si rezultat, diamantet u bën shumë shpejt simboli i statusit të lartë për të pasurit dhe të famshmit. Dhe kulmi ndoshta u arrit me performancën e këngës Diamantet janë miqtë më të mirë të një vajze nga Marilyn Monroe, në një film të 1953-shit, Gentlemanët preferojnë biondet. Edhe pasi fituan admirimin e konsumatorve, De Beers vazhdoi me reklamat e tij. Me zbulimin e diamantëve në atë që sot është Ish Bashkimi Sovjetik, kompania nisi një fushatë të re për të shitur gurët magnitës në përvjetor. E kjo rezultoi e frytshme pasi u shfrytëzuan më mirë diamantët e vegjël me cilësi të kënaqshme. De Beers bëri pra gjëra të mrekullueshme për industrinë e diamantëve. Sidoqoftë, jo gjithçka që lidhet me emrin e tij është e shëndritshme. Ndërsa diamantët u zbuluan edhe në pjesë të tjera të Afrikës dhe në Amerikën e Jugut, De Beers fitoi kontrollin e furnizimeve me diamant të papërpunuar. Taktika e përdorur për të marrë këtë kontroll u polemizua shumë pasi flitej në momente të caktuara edhe për vrasje apo rrëmbime. Dhe De Beers e ruajti monopolin në tregjet e diamanteve për shumë dekada, duke kontrolluar 75 deri në 85% të furnizimeve me diamant të papërpunuar. Ata me kujdes hodhën në treg mjaftueshëm diamante të paprera për të kënaqur kërkesat e asaj kohe, ndërkohë që vazhdonin të mbanin nën kontroll sasinë e diamantëve të papërpunuar në dispozicion. E sigurisht kjo bëri që çmimet të rriteshin dhe u forcua perceptimi se sa i rrallë është një diamant. De Beers ndërkohë nxjerrte nga minierat më shumë diamant të papërpunuar nga sa shiteshin dhe mbante një sasi të madhe prej tyre në Londër. Si rezultat, kompania nuk u lejua të bënte biznes në SBA dhe disa vende të tjera. Dy dekadat e fundit të shekullit të 20, gjërat nisën të ndryshonin. Teknologjia e satelitëve që fillimisht kishte si qëllim të zbulonte rezervat e naftës, tregoi dhe gjeologjinë që mund të mbante diamant. Si rezultat, zbulimet e reja u shumë fishuan. Australia u bë kështu një nga vendet e para të zhvilluara që zbuloi burime të mëdha diamantesh. De Beers bëri një marrëveshje me Australinë për të shpërndarë të gjithë diamantët e papërpunuar me përjashtim të diamantëve shumë të rrallë me ngjyrë roz. Në 1996, Australia i dha fund marrëveshjes së saj me De Beers. Kompania po ashtu lidhi marrëveshje edhe me Bashkimin Sovjetik për të shpërndarë diamantët e tyre të papërpunuar. Sidoqoftë, më njëherë pas rënjes së Bashkimit Sovjetik, rusët e braktisën kontratën, e lanë ato të skadonte dhe nisën të shisnin vetë diamantët. Në 1999, De Beers vlerësohej se kishte rreth 5.2 miliard dollar diamante, por u ra dakord që të ndalej grumbullimi i tyre në vitin 2000. De Beers në 2004 pranoi madje se ishte fajtor për sa i takon fiksimit të çmimeve para një gjykate federale amerikane. E kjo e lejoi kompaninë të kthehej dhe të shiste diamant edhe në SBA.
Me eksplorimet e shumë vendeve të reja, gjithnjë e më shumë depozitat diamantesh mund të zbulohen në të ardhmen e afërt. De Beers vazhdon të kontrollojë edhe në ditët e sotme rreth 35 deri në 40% të furnizimeve me diamant. Deri më tani furnizues të tjerë kanë qenë të kënaqur të shesin me të njëjtat çmime si De Beers. Sidoqoftë nëse rregulli i ofertës dhe kërkesës mund të tronditet në tregun e diamantëve, atëherë çmimet do të binin në masë të konsiderueshme. Por se çfarë do të ndodhë në të ardhmen, analistët e kanë të vështirë ta parashikojnë. De Beers ka një inventar të madh diamantësh të paprerë dhe mban një pozicion të shkëlqyer për një luftë çmimesh. E pasi kemi mësuar kështu një pjesë të historisë që qëndron pas ngritjes së popularitetit të diamantëve, mund edhe të ndalemi tek disa mite rreth tyre. Diamantët janë në të vërtetë materialet më të forta të zbuluara në tokë. Ato i rezistojnë ngërvishjes më mirë se gjithçka tjetër. Përveç kësaj, diamantët nuk kanë ndonjë dallim tjetër unik. Të gjithë gurët e çmuar janë të rrallë, ndaj fraza "diamantët janë të rrallë" ndoshta nuk është me shumë vend. Diamantët përbëjnë vetëm një fraksion të vogël të gurëve të çmuar të tokës. Sidoqoftë ata për momentin janë më të shumtë në numër mes gurëve më të zakonshëm. Për ta kuptuar këtë, mjafton të pyesësh veten: sa njerëz njeh që kanë të paktën një diamant? Dhe pyetja e radhës mund të jetë: sa njerëz njeh që kanë gurë të tjerë? Ndërsa kemi shumë për të mësuar për brendin e tokës, njohuritë aktuale për formacionet e gurëve në tokë tregojnë se diamantët janë një prej gurëve më të zakonshëm në natyrë. E madje edhe për tej tokës, diamantët janë të zakonshëm. Kohët e fundit është zbuluar se disa yje pësojnë kolaps duke krijuar kristale gjigande diamantësh. Në yjin Centaurus ka një gjuxh të madh të bardhë që është kristalizuar në një diamant me diametër rreth 4000 km e që peshon 10 miliard trilion trilion karat. Ndërsa kur flasim për vlerën, nuk mund të gjykosh një lloj guri si më të çmuar se një tjetër. Për të krahasuar vlerën e gurëve, duhet të vlerësosh gurin në përputhje me përmasat dhe cilësinë. E ndërkohë rubini i kuq, për shembull, është aq i rrallë saqë nuk mund të përcaktosh një çmim për të. Ndërsa në shitje gjendet kryesisht rubini burmez, që është një lloj më i përhapur i këtij guri. Pra përsa i takon vlerës, diamantët nuk janë gjithmonë më të kushtueshmit. Ata kanë një vlerë më të madhe kur janë në përmasa më të mëdha dhe me cilësi më të mirë. Mund të gjenden edhe diamant të vegjël me cilësi më të ulët me çmim modest. Në eBay madje mund të gjenden diamante që shiten për $20, e këta sigurisht nuk janë as pak të çmuar. Nëse flasim me gjuhën e gurëve, diamanti është një mineral me formulë kimike karboni që kristalizohet në sistemin izometrik. E ndërse diamantet gjenden në natyrë, ata mund të sintetizohen edhe në laborator. Sidoqoftë, është bërë tashmë e ditur se deri në mesin e viteve 1800, diamantet ishin aq të rrallë sa që mund të shiheshin vetëm në duart e një mbreti. Por me ethet e diamanteve që është përthyer në Afrikën e Jugut, në gjysmën e dytë të shekullit të 19, ata u derdhën në treg. Dhe siç e di mirë çdo biznesmen i zoti, oferta vrau kërkesën. Edhe pse depozitat e para të diamantëve besohet se janë krijuar 900 milion vite më parë, gurët e parë janë gjetur në Indi në shekullin e 4 para Krishtit. Pavarësisht se janë të famshëm për përdorimin për bijuteri, si unaza apo varse, për shkak të forcisë së tyre dhe për shkak të shndritjes gjithashtu, 80% e diamantëve që nxjerrin nga minierat përdoren për kërkime apo për përdorim industrial. Duke qenë një nga materialet më të forta në tokë, diamantet shpesh përdoren për të prerë, bluar apo shpuar materialet të tjera të forta. Rreth 147 milion karat diamante, sipas të dhënave, janë nxjerrë nga nën toka vetëm në vitin 2018, me një vlerë të tyre në tregjet globale prej rreth $76 miliardë. Në ditët e sotme, Rusia është një nga vendet me burimet më të mëdha dhe më të çmuara të diamantëve në botë. Rusia në fakt kryeson listën me më shumë se 12 miniera diamantesh. Minieret nisën të hapeshin në 1947-ën dhe sot Rusia kryeson në hierarkinë e prodhimit të diamantëve në botë. Ajo është edhe eksportuesja më e madhe në botë e diamantëve të papërpunuar për sa i takon volumit. Në 2014-ën Rusia nxori nga minierat 39 milion karat diamante, dërsa në 2018-ën, sasia u rrit në 43 milion karat.
E pjesa më e madhe e depozitave të diamanteve në vend ndodhen në rajonin siberian të Jakutis. Vlerësimet më të fundit tregojnë se burimet e diamanteve në Rusi mund të jenë deri në 973 milion karat, prej të cilave rezervat të njohura janë 608 milion karat. Kohët e fundit, një diamant i dy fisht, i mbiquajtur matrioshka, ashtu si kukullat ruse që futen brenda njëra tjetrës, u zbuluan nga minatorët në një minier në Jakuti. Ky diamant i dy fisht vlerësohet se është 800 milion vjeçar, e mendohet se është edhe i pari i këtij lloji. Pas Rusisë në vendin e dytë renditet Botswana. Prodhuesja më e madhe e diamanteve në Afrikë është e dyta në renditjen globale. Që në vitet 1870, gurët më të çmuar me cilësi më të mirë janë nxjerrë nga nën toka e Afrikës. Dhe në 2017 vlera e eksporteve të diamantëve nga vendet afrikane në tregjet globale shkonte në 9.65 miliard dollar. Kërkimi i diamantëve nisi në Botswana në vitet 1950 me minierat e para që u hapën në 1971. Disa prej minierave më të suksesshme u hapën në vend në mes të viteve 1980. Diamantët e nxjerrë në këtë vend afrikan janë zakonisht më të mëdhenj nga ata që nxjerrën në Rusi dhe kanë cilësi më të mirë. Ata zonë rreth 25% të GDP-së së Botswanës dhe 60% të eksporteve të vendit. Në kuptimin e vlerës, Botswana u theq listën e prodhuesve të diamantëve në botë, pavarësisht se është e dyta për nga vëllimi. Vetëm në 2013, 23.2 milion karat me vlerë 3.36 miliard dollar u nxorën nga nën toka në Botswana. Dhe një korporat kanadeze që ka në pronësi një minier atje, së fundmi, nxori dhe diamantin e dytë më të madh në botë, prej 1758 karatësh. Rreth 147 milion karat diamante janë nxjerrë nga minierat e Botswanës në 2018. Pas Botswanës, Republika Demokratike e Kongos renditet në klasifikim si e treta në radhë. Por këtu sektori informal është përgjegjës për pjesën më të madhe të prodhimit. Vlerësohet se rreth 700 mijë minatorë artizanali përkasin sektorit dhe kërkojnë gurë të çmuar. Si përmarja e përbashkët mes qeverisë Republikës Demokratike të Kongos dhe kompanisë belge Sibeka, është e vetmja kompani kërkimi diamantesh në vend. E ajo ka prodhuar rreth 9 milion karat diamante në vitin 2000. E këtu hyn në lojë sërish De Beers që ka 20% të aksioneve të kompanisë belge. Edhe pse prodhimi ka rënë shumë vitet e fundit për shkak të trezirave të vazhdueshme, Republika Demokratike e Kongos ka potencial për më shumë prodhim diamantesh. Deri më tani gërmimi në miniera ka qenë reduktuar, me vetëm një zonë të vogël të eksploruar. Në 2018 në total në Republikën Demokratike të Kongos u nxorën 16.4 milion karat diamante me vlerë rreth 136 milion dollar. Dhe shifra u rrit në rreth 190 milion karat në 2019. E katërta në botë për sa i takon nxjerrjes së diamanteve është Australia. Vendi ka nisur të nxjerrë gurët e çmuar komercialisht që nga 1981. Që nga 1983, miniera më e madhe e diamantëve në Australi, Argyll, ka prodhuar një sasi të qëndrueshme diamantësh natyral me ngjyrë prej më shumë se 12 milion karatësh në vit. Në 2003, në Australi u zbulua dhe diamanti më i madh në vend, me peshë 104.73 karat. Sidoqoftë me shfrytëzimin e depozitave aktuale dhe me pak zbulime të reja, prodhimi i diamantëve në Australi ka ardhur në rënje. E pesta në klasifikim është Kanadaja, e cila ka nisur kërkimin e mineraleve nën tokë në 1998. Në 2013, Kanadaja nxori 10.6 milion karat diamante me vlerë 1.9 miliard dollar, që u rrit në 23 milion karat me vlerë 2.7 miliard dollar në 2018. Diamantet kanadeze janë veçanërisht shumë të kërkuar, pasi ata nuk konsiderohen diamant gjaku, ashtu si ata që nxjerrën në Afrikë, ku rregulloret e mbrojtjes së ambientit apo interesat e minatorëve shpesh cënohen rënd. Por pasi folëm për prodhuesit më të mëdhenj, të ndalemi edhe tek gurët më të mëdhenj. Të gjithë diamantët janë të kushtueshëm, por diamantët më të kushtueshëm në botë i çojnë gjërat në një nivel krejt tjetër. Gurët shumë të çmuar kanë një histori të pasur, por edhe pronar të pasur. Por para se të përmendim diamantët më të famshme në botë,
le të shohim pak arsyet pse këta gur vlerësohen kaq shumë. Pasi e marrin emrin nga fjala antike greke adamas, që do të thotë i pashkatrueshëm, diamantët dihet se kanë cilësi fizike të papara. Thamë edhe më herët se është thuajse e pamundur që diamantët të thyen apo të gërvishten. E pavarësisht se janë dërgurët më të zakonshëm të nën tokës, vetëm 30% e diamantëve të nxjerrë konsiderohen se kanë cilësi që i japin statusin e gurëve të çmuar. E për më tepër edhe nxjerrja e diamantëve është e komplikuar, pasi kërkon një proces shumë intensiv pune. Një diamant i papërpunuar duhet të pritet dhe të pastrohet përpara se të dalë në shitje. Jo më kotë dhe motoja e De Beers në fushatat e saj të reklamimit ishte: një diamant është për gjithnjë. Katër janë cilësitë që një diamant duhet të ketë për të konsideruar i vyer: prerja, ngjyra, qartësia dhe pesha në karat. Sa më të larta janë këto, aq më i kushtueshëm është diamanti. Një nga diamantët më të kushtueshëm në botë, me vlerë 12 milion dollar, është diamanti i jubileut të artë. Diamanti 545.67 karatësh, që peshon 109.13 gram, është më i madhi i prerë në botë. Diamanti i pazakontë ngjyrë kafe ka një hije të artë dhe është zbuluar në Afrikën e Jugut në 1985. Duke qenë se kishte disa çarje të brendshme, De Beers punsoi një prerës të famshëm diamantësh që të merrej me të. U deshën 2 vite punë që diamanti origjinal 755 karatësh të reduktohej në 545.57 karat dhe në formën që ka sot. Ajo blenjë nga një biznesmen tajlandez dhe ju dhuruan mbretit të ndjerë të Tajlandës në përvjetorin e 50 të kurorëzimit të tij. Një tjetër diamant mahnitës me vlerë 16 milion dollar është zemra e përjetësisë. Ajo është një gur blu 27.64 karatësh, i zbuluar në Afrikën e Jugut po ashtu dhe ka një formë prej zemre që ka e bën të veçantë. Pronari këtij diamanti të rrallë blu është i panjohur, por ka patur zëra se Floyd Mayweather mund ta ketë blerë atë për ishte fejuarën e tij Chantel Jackson. Me vlerë 21.5 milion dollar, diamanti Arkiduka Josef është një tjetër gur i rrallë pa ngjyrë që është shitur në ankant. Ai ka marrë emrin e Arkidukës Josef August të Austrisë, familja e të cilit e ka patur në pronësi për shumë vite, por më pas u ble nga Molina Fine Jewelries në Phoenix të Shteteve të Bashkuara. Ata e ripren diamantin nga 78.54 karat në 76 karat, dhe këngëtarja Celine Dion e mbajti atë në një shfaqje të saj në televizion në 2002-shën. Sidoqoftë, diamanti ju shit një blerësit panjohur për 21.5 milion dollar në 2012-ën në një ankand në Gjenevë. Perfect Pink është një tjetër diamant i rrallë roz, 14.23 karatësh. Ai ishte vetëm një prej 18 diamantëve roz që kanë dalë në ankand e që peshonin më shumë se 10 karat. Mes atyre 18 diamantëve, ai ishte i vetmi që kishte ngjyrë intensive roz. Ai u shit për 23.17 milion dollar në Hong Kong në 2010-ën, tek një blerës i panjohur. Wittelsbach Graf është një tjetër diamant blu i gjetur në Indi. Në 1664, ai u dha nga mbreti Filip i Spanjës, vajzës së tij, kur ajo u fejua me perandorin Leopold i parë i Austrisë. Në 2008-ën, guri u ble nga Lorenz Graf, i cili pranoi se tre prerës diamantësh kishin punuar për eliminimin e defekteve që kishte. Diamanti u shit për 23.4 milion dollar në 2010-ën, por vlerësohet se tani ka një vlerë prej rreth 80 milion dollarësh. Një nga llojet më të rralla të gurëve të çmuar është diamanti portokalli, që e merr ngjyrën nga elementët e nitrogjenit. I quajtur thjesht portokalli, diamanti peshon 14.82 karat. Ai është shitur për 35.5 milion dollar në Gjenevë në 2013-ën dhe pronari është i panjohur. Hëna blu e Josefinës me vlerë 48.4 milion dollar u gjetë ndërkohë në janar 2014 në një minier në Afrikën e Jugut. Ai u shit në ankand në Gjenevë në nëntor të 2015-ës dhe kjo ishte hera e parë që një diamant shitej për më shumë se 4 milion dollar për karat. Ai u quajt Hëna blu e Josefinës nga blerësi i tij, një biznesmen nga Hong Kongu, që i vendosi pra gurit emrin e të bijës, Josefin. 57.5 milion dollar kushton diamanti blu Oppenheimer.
Kur ai u shit në maj të 2016, vendosi një rekord të ri për shifrën më të lartë në një ankand gurësh të çmuar. Rekordi i tij u thye në 2017 nga diamanti Pink Star. Sidoqoftë, diamanti blu 14.62 karatësh e mori emrin nga pronari i tij i parë, Philip Oppenheimer, një pronar garash me kuaj, tregtar dhe koleksionues diamantësh. Nëse vizitoni Louvre-in në Paris, mund të gjeni atje dhe diamantin Regent. Guri i çmuar 140.64 karat nuk ka të meta. Sipas zërave, diamanti Mahnitës u zbulua në 1698 nga një sklav në Indi. Ai e fshehu atë në rrobat e veta, por ai i lëndoi këmbën. Sidoqoftë, sklavi u vran nga një kapiten anijeje, i cili e vodhi gurin dhe ja shiti një tregtar indian. Më pas, guri kaloi dorë më dorë, duke përfunduar edhe në një kapel të Marie Antoinette-s. Tani në pronësinë e shtetit francez, guri është ekspozuar në Louvre që nga 1887. Ai konsiderohet se është diamanti më i bukur në botë dhe vlen rreth 61 milion dollar. Diamanti Pink Star ka një vlerë prej 71.2 milion dollarësh. Ai vjen po ashtu nga minierat e De Beers në Afrikën e Jugut dhe është blerë nga grupi Steinmetz. Ndërsa diamanti 100 vjetor i De Beers vlen mbi 100 milion dollar. Ai është një gur 273.85 karatësh dhe është edhe diamanti i tretë më i madh i gjetur në minierën Premier në Afrikën e Jugut. Vetëm diamantet Cullinan 1 dhe 2 janë më të mëdhenj se ai. I nxjerr nga Nën Toka në 1988, diamanti ishte fillimisht 599 karatësh para se të pritej në formë zemre. Ai ka edhe vlerësimin më të lartë për cilësinë e diamantëve pa ngjyrë, edhe pse çmimi apo pronari janë të panjohur. Ai besohet se vlen mbi 100 milion dollar. Por nuk mbaron këtu. Diamanti Hope, Shpresa, vlerësohet se vlen 250 milion dollar. Ai ka një ngjyrë të rrallë blu dhe peshon 45.52 karat. E ka ardhur nga India. Data e zbulimit është e panjohur, por të dhënat për pronësinë e tij shkojnë deri në 400 vite më parë. Në 1949, një tregtar gurësh amerikan e bleu dhe ja dha Muzeut Kombëtar të Historisë së Natyrës në Shtetet e Bashkuara. Diamanti është ekspozuar që atëherë në muze dhe vlerësohet se vlen nga 200 deri në 350 milion dollar. E nëse ju duket i njohur, ndoshta kjo ndodh për shkak se Hope ka frymzuar zemrën e oqeanit në filmin Titaniku. Mbi 400 milion dollar ndërkohë mendohet se vlen diamanti Cullinan më i madh i zbuluar ndonjëherë. Ai është aktualisht pjesë e një koleksioni për 105 gurësh të prerjeve të ndryshme. Fillimisht peshonte mbi 3000 karat dhe u zbulua në Afrikën e Jugut në 1905. Ai mori emrin e pronarit të minierës dhe u pre në 9 gur të tjerë të mëdhenj dhe 96 gur më të vegjël. Cullinan 1, i njohur edhe si ylli i madh i Afrikës, është guri më i madh, 530 karat. Në pronësinë e mbretëreshës Elisabete II, Cullinan 1 është i montuar në spektrin e sovranes, ndërsa Cullinan 2 është pjesë e pasurive të kurorës. Të dy këta gur mund të shihen në shtëpinë e gurëve të çmuar në Kullën e Londrës. Nëse diamanti Cullinan do të zbulohej në ditët e sotme, ai sigurisht do të vlente mbi 400 milion dollar. Sidoqoftë, në kryet të kreut qëndron diamanti Mali i Dritës ose Koh-i-Nor, edhe pse për të nuk ka një çmim. Mendohet se ai është diamanti më i kushtueshëm në botë. Peshon 105.6 karat dhe është aktualisht pjesë e margaritarëve të kurorës britanike. Ka qenë guri kryesor në kurorën e Nënës Mbretresh dhe shihet tani nga miliona vizitorë në Kullën e Londrës çdo vit. Është thënë në të shkuarën se ai gur është i mallkuar, pasi shumë prej mbajtësve të tij meshkuj kanë humbur pushtetin apo jetën krejt papritur. Ndaj, ai është mbajtur vetëm nga antarët femra të familjes mbretërore britanike që prej 1849-s. Edhe pse ky diamant konsiderohet se nuk ka një çmim, të gjithë margaritarët e kurorës në vetvete vlerësohet se kanë një vlerë prej më shumë se 1 miliard dollarësh. Por nuk mund të harojmë mes gjithë këtij shkëlqimi edhe një diamant të zi, 555.55 karatësh, që bota e ka parë së fundmi dhe që besohet se vjen nga hapësira. Guri i rrallë që me të vërtetë është nga jashtë kësaj bote, është prezentuar nga shtëpia ankandeve Sotheby's në Dubai. Guri është quajtur Enigma dhe besohet se ka ardhur nga hapësira ose është krijuar nga përplasja e një meteori ose nga përplasja e një asteroidi me tokën.
Një diamant i zi natural i këtyre përmasave është jashtëzakonisht i rrallë sipas shtëpisë ankandeve Sotheby's, që do ta nxjerrë atë në çekiç në shkurt në Londër, pasi e ka ekspozuar më parë në Dubai dhe në Los Angeles. Sotheby's pret një çmim prej rreth 6 deri në 7 milion dollarësh për gurin e rrallë. Diamantet e zi, të njohur ndryshe edhe si diamantet karbonado, mund të jenë 2.6 deri në 3.8 miliard vjeçar dhe kanë gjurmë nitrogeni dhe hidrogeni. Element këta që gjenden në hapësirën ndërhyjore. Ata mund të mbajnë edhe osbornit, një mineral të pranishëm tek meteorët. Dhe për të interesuarit, ai përbën një mundësi që të shfaqet vetëm një herë në jetë. Për të shtënë në dorë, një prej mrekullive kozmike miliarda vjeçare, më të ralla që njerëzimi njeh.